Më ke dhënë një premtim. Po. Që është? Tua emër burr. Burr. Si do jetë? Ishta Se kishta të ketë sa shtëpi? shtëpi. Ha. Pesë shtëpi. Ku? Një, dy, Një në fshat. Një në Peshkopi. Një në Tiranë. Një në Bregdet. Bregdet. Dhe një jashtë. Ku janë burrat e mirë Dibran? Aha. Burrat e mirë kanë shku ke varrezat. Po ma jep, më ka pas dore sa që s'bres të të rrëshkas. Apo s'më ka pas dore? Do të përdore. Po. I kam dhe ngjise. Me ngjise i kam. Hajde. Më Mbaj mirë. Xheloze gruaja nuk të bëhet, ha? Ja, boj. Se mos, aman, se mos e shefe atë. Se mos e shefe atë. Jo. Mos ma shtrëngo dorën, Po me mo. më. Ha, këtu do rrëshkasun. Bëj shaka, atë ga. Jeton këtu? Ku jeton? Këtu, fshat. Po jo në fshat, jo. Po çfarë do ti? Po jo, të ketë një shtëpi në qytet, dy ti ketë në fshat, Po, po. një ta ketë jashtë, Tiranë? një buzdetit, Po, edhe atëre po. shumë kërkesa. Po tani kam pretendime. Pse më kaq Po pretendime? pse jam 2 metër femër? Po, po. Jam dallavere unë. Dallavere. Jam. Me kë jeton? Dallavere. Kam qejf Për dallavere paguhem unë. Ja, dalla për dallavere. Dallavere ne i themi njerëz që flasin shumë se ju i keq kuptoni, se keni tjetër kuptim. Njerëz që, që jo që flasin shumë, po i bëjnë shumë. Do shkojmë në shtëpinë e zotërisë, i cili nuk ma tha emrin, por është një nga zanatçinj, një nga ustallarët më të mirë që ka Peshkopia. Ç'a bën? Rregullon këpuca, rregullon këpucët, ha? Nga të vjetrat i bën të reja. Edhe nuse plakat nga të plaka i bën të reja. Edhe do pim një kafe. Ha? I bën plakat reja. Kjo fut një të kuqe edhe. Edhe më ka premtuar do të gjej një dibran shumë të mirë tha. Do ma gjesh dibranin, ha? Po, Me sa shtëpi? Ha? Me sa shtëpi? i ka shtëpi. Ha. Aleksa Dushi. Ka Aleksa Dushi. Se bëjmë shaka. Ah, bravo, qenë ke njeri shumë punëtor. Qenë tek oborri i shtëpisë, thoshin një fjalë më përpara, që tek oborri i shtëpisë, po ti ndri, është nuse për shtëpi. Po. Ah, më shef kështu ti mua, po i di, unë jam si ato gratë e mëparshme. E, që ke që ke dallavere. Ti shet edhe mjaltë, ë? Dallavere. Sa lekë e shet kilen e mjaltit? Alek. Ha. Si mbas njerëzve. Atyre të këqijve ju ja jep lirë që t'i ëmbëlsosh. Po. Të mirëve ja jep shtrenjtë që të... Dëgjon, merri një lej zonjës, pastaj të futem, ose unë nuk futem kështu. E? Jo, kam frikë. Je me namus. Me namus shumë. Merri lej. Hajde një pini kafe, se u po! Ka, ka një gjë, sepse varet nga zonat. Po ja them një një keshë sime që kam pas kamerës. Në Dibër gjithmonë duhet t'i heqësh këpucët kur futesh brenda, sepse e kanë ofendim. Kështu që gjithmonë kur vjen në Dibër duhet t'i mbash çorapet e pastra. U sa e mirë që janë kë. Si je? Si ponte, Se unë flas shumë. Mirë, si je? Mirë, mirë, Mor, po të A je mirë? Jo baba unë së në ndroj këtë saponit. Jo, fol shqipi thot. Dëgjo, unë vdes për dialektin tuaj. E keni shumë të bukur. Po e keni dialektin të bukur edhe e keni dhe sjelljen shumë të mirë. Çfarë thua mor Ti burr? që zdek për dialektin tonë, unë do të gjej burrin këtu. Do të gjej një dibranta. Të kem besim? Besim pa, po në jo, po ka e vështirë. Ko e vështirë ja kush më kupton. Se- Nëse e gjeta. A, sa shtëpi e bukur, he, pas ke bërë lek me këpucët. Marrë mirë film. Emocione. Kam shumë emocion. Ky zotria këtu na futi në shtëpi, u ngrohëm pak se është shumë ftohtë, na e ëmbëlsoi sepse është një bletërritës i vjetër, a? Na dha mjaltin e tij të mirë, I vjetër më thotë. nuk na dha mjalt me vete. Po ti dhash, Qa më dha? Se hashë. Po tani më aq, Tash nuk mbajtim. Se meni dhe me vete Ne ju. kështu e kemi. Ne ham edhe japim dhe me vete. Po po. Ku që ka? Që ta, a di pse? Që ta provoja ta ma mjaltin e të thosha, Remzi e ke shumë të mirë mjaltin. Oh, Disha, faleminderit një herë, se unë e vlerësoj shumë njerëzit që më fusin në shtëpi. Do, me, ha, i thonë, merr. A, merr dhe ik. Ik. Kështu, ë? Kështu e thonë, nga kjo e ka marrë fjalën Amerika. Më ke dhënë një premtim. Do më japësh, do më japësh dhe premtimin publik. Po. Që është? Tua e mër burr. Që Premlini. Për, do më gjesh po, burr. si do jetë? Si do jetë? Me, Pas ka emocione para të kamerës. gishtat. Lëvizë gishta. Të ketë sa shtëpi? Shtëpi. Ha. Pesë shtëpi. Ku? Një, dy, Një në fshat, një në Peshkopi, një në Tiranë, një në bregdet. Bregdet, dhe një jashtë. U bën pesë. Kaq. Jeti i bukur, Pa tjetër, simpatik. simpatik, jeti i gjatë, I gjatë. tjetër, Tjetër, mendjen. mendje në vend. Po. Tjetër, tjetër, kaq, kaq, se tani çfarë Tjetër. dua më? Tjetër s'ka më. S'ka më. Dëgjoj. Sa vite ke që punon, është këpucari vetëm në qytetin e Peshkopisë. Ja, i vetmi, jo. I vetmi, i Ka, vetmi. ka dhe tjerë. Më i miri, ku kush është? Ka dhe tjerë. Më i majri. Ma i miri, Po. Sa vite ka? ka 37 vite. Të lumë, dora, mendja dhe truri. Sa lek fiton në ditë? Sa lek? Ë. Sa, si mbas, si kur të vi Ma njerëzit. thuaj si ma the pas kamerës, sa lek fiton në ditë? Sa lek? E. Pas lek, po sa lek, se s'tregon lek. Ha mër burrë se unë e regjistrova dhe kur më the. Po s'tregon me lek, s'ke regjistru Ke fare. frikë se të vinë të vjedhin. Ë, Fiton shumë lek, më bëj një, ore, bëj një thirrje mor burr, thuaj që këta të rinj të marrin zanate, se zanati ka gjithmonë lek. Po, u kam bërë thirrje, po as Nuk nuk e as. këtë lloj zanati nuk e ashtu. O, po ne dhe presim prekim këput me dorë. Se çka ka këpucë? Ja, ashtu thot. Shumë A është punë e vështirë? Ja. Ja vlen ta hapu një. hape. Bëj lek? Bën, Burra, sho? bën, Sa në ditë? bën, ka të dush. Po e mbyll këtu materialin e Bellovës. Unë mendova se pse quhet Bellov? Bello. Ah. Bello I bukur. i bardh. Bello. Bello i thoni bukur I Bella. bukur i bardh. Mhm. I bukur. Për nga kjo ka ardhur. Po. Interesante. A janë të bukur njerëzit këtu? A janë bardhosha? Po, s'ka të zi këtu. Okej, edhe po të ketë s'ka gjë. Ti që ke të E të mere jam? Po. Okej. Me komshin mirë, shkoni me njëri tjetrin? Shkoni me njëri tjetrin me komshin. Po si më? Si? Ma kaloni mirë. Shëndet, Mirë gjithë të pafshim. mirat, faleminderit. Edhe ma jep pak dorën këtu. E ka dorën nga ngjici, shikojeni Po, pak, shi gjithë. punëtori. Këta njerëz duhen vlerësuar. Respekta për të çakave që bëjnë ngacmime. Ku janë burrat e mirë Dibran? Aha. Burrat e mirë kanë shku ke varrezat. Kush ka ngel? Kanë ngel rinia. Po pse më rini je ti? Jo, unë jam plak të shizojmë, 70 vjeç, çfarë rinie më? Je burr i mirë. Ati, pak a shumë. Si e ke emrin? Abedin Saraçi. Atë dini e kishte shumë siklet të dilte në kamerë. Po, dhe e ku më ra Kemi bërë një luftë pa parë pas kamerë derisa i vendosa mikrofonin. Pse? Ata që më ndjekin e din shumë mirë që unë nuk i lutem askujt për të dalë në intervistë. Prit se ta them unë. I thash lutem, a do plasësh i thash se e flet Dibran se fiks siç unë e kam qef. Se çam ka thënë deri tani nuk kam kuptuar asgjë. Po dhe përvizi dëfton. Qa thonë në ky fshat, deri në vitin 89, ka qenë 163 ekonomi, Okej. 830 frymë. Sigur, dhe? Po. Punoshin, shumë punëtar, shumë punëtar, për të shohë shtetë këta i kanë. këtë në krah. Mhm. Mirë po, tash nga ajo që u hap demokracia njerëzit lëvizin. Arsyet e çështjes pse? Ta zom, ky shoku këtu, më hedh patate, më hedh grun, më hedh misër. Po nuk ka ku e çon mallin. Nuk ka ku e çon, që ishte sigurt, tepër. E në ka ngel, ka dy, ka dy, ka dy për shpi. Ka ngel shumë, shumë pak familje. Nuk ndash. Ke 35-6 familje Që ka ngel këtu? që ka ngel këtu. E, Nga 860 frymë që ka qenë. Sot që po e them përafërsisht, ha? 180, 190. Nuk ka më shumë ma. Sa pak. Shumë, shumë, shumë pak. Imagjino nga 830, 160. Ë, a e meritojmë që të jemi në këtë gjendje? Jo, pse vinë të thosh se këta? Këta vinë për arsye se fshatari nuk ka ku e çon prodhimin. Po. Kjo kryesorja, kryesorja është kjo. S'ka ku çon as qumshin, as patatën, as misrin, Të gjitha as... prodhimet dhe Të produktet. gjitha prodhimet hekin gjithë dhënit për të shetë. Se i shohën, unë ka pak, kisha një hallë familjar që erdha, i shohën se si zvarritën rrugëve me qeska, me ashtu e luftë për i bërë. A Bedin, sa kohë ke që ke je larguar nga fshati? 11 vjet. 11 vjet. Aha. Po. Po na lë qeni rahat. Po na unë përzijeni, Po si e me? nuk ngjet bre për më rafë. 11 Po më po vjet. kur të haja ai atëre. Nuk ha, po se nuk i ha një së mere. Po e di ti që jam e mirë. Po e shohën se të ngullë kam shumë, unë si kisha qejf, Se hajtë më. kishe që, ë. Kështu që, 11 vite që je larguar po, ku? po, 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 në Itali, Je rahat? merë. Çfarë pune Kështu që- bën anë? Po me, unë jam pension këtu. Po, pa A gje po me, je gjardin, a je, dhe dhe po. lloj punësh. Çfarë të ka bërë të largohesh nga Që pa kim ka bë? Kim ka bë? A shef edhe parcelat atje? Po. Ata janë të mejat. E në këta këtu, e në ajo e madhja atje. Mesër, patate, grun. U marit bili një vjetë, kam bë 130 kuintala, 120 kuintal. Kuintal, është ajo e gjatë që po të shofish. Po. Është imi Po, ajo, e e shoh, mi, e po. shoh. Kur i kam hek, i kam falë, jo i kam hek, i kam falë, kam kalu, kam mbaru, fillu në Bulqizë, kam mbaru në Mërdanesh, në Rëshen. Ja, ja, no. Mirë, tani E mbylla, Dibra nuk është si e ke lënë ti. ja, Ka ndryshuar, shumë, është shumë. rregulluar, Po, është shumë. zhvilluar. Pa tjetër, A pa do tjetër, kthehesh ti këtu? pa tjetër, Do kthehesh? pa, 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 Kur do si jo. kthehesh? Po të shofim, të ba, të bë. E ke shtëpinë apo ka rënë? Jo, kam shumë. Bravo. e kam. Kjo është gjë shumë e mirë. Se kom dhënë, no. Kur ne bëne e këti, për vizit, u bë me se u bëne ke rruga. No. U bëne Ka ura. bërë shteti rruga. Bë. S'më thonë, s'ka bë. Po këto këtu. Me thonë me kom, se unë nuk kom pas shumë kohë të marrë me këtë punë, Prej ke ura e këtu të bëhet me butë beton. Ama mos e vetëm do të kur do të më. Po tani nuk bëhet që është bërë. Po të kishte bërë. Ka, a, shiqi që u bë. E në ura, e në ajo. Do bëhet deri këtu, a në thonë që të bëhen këta kanalet e zeza këta, po që është punu, deri plakit, Është punuar. si është. po. Mos tani s'e punu. Se dëshe gjysarë, dëshe me fugon. Me makinë të vogël të së mbishë këtu. Kam një problem shumë të madh. Jo unë, që dëgjoj në fshatra, që ka shumë beqar. Ka, Pse ndodh kjo? ato... Nuk e di, E di, e nuk di. e di, nuk e di, E di nuk po e s'do di, ta thuash. nuk e di, Pse? Më nuk përpara e ju di. martoheshi direkt. Po thash po kishte 860 frame, Po, e 30 frame e gjë. tani jo. Kishte mesatarisht në vit e 20, 18, 20 dasma në vit këtu. 20 Dasma në vit në vit. që martoheshin, dyshin, cuca, vishin. Po tani, Ja, zero. Zero dasma. Nuk kemi edhe fëmijë bëni shumë atëherë. Shumë. Shumë. Tani nuk bëjnë. Jo. Pse? Po e fëmija dhe kushte. Vetëm për para me se e rritni. Po në se po të shohësh këtu dhe këtu, ka pasë që që maternitete që në shëndetësore, më tonë ka pas klinikë dentare, Po. ka pas mens, ka pas këta pesë doktorë më të naltë. Nuk kishin nevojë të shku në spital. Vita ambulanca këtu të marrë. Kanë qenë kushtet atëherë. Oh, si... Po tani pse nuk i bëjnë kushtet? Prandaj i ke njerëz, se s'janë kushtet. Nuk janë kushtet, po kjo, po të shohësh kjo më të bëjë ustrave të këtë, që këtë objekt hikën të rumi. Gjë më të bukur nuk ka. U shkatëruan. Hikën njerëzit, u shkatëruan. Po u shkatëruan këto, pastaj ikën njerëzit. Patjetër, patjetër. A janë një me vrit njerëzit këtu? Jo, jo, e njerëz punëtor. Janë shumë punëtor, janë në vit, po janë shumë, shumë, shumë punëtor. Janë Shumë. dibranët apo di? Dibranët janë njerëz të llafit, të mbanë llafin, punës, nuk trazojnë këndi, nuk trazojnë diga, nuk të trazojnë. Nuk të vjen në qarë. Jo, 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 në qarë të mbi asë këti, po të hapë, po të punush, të kush nuk të Pse trazojnë. janë fanatik dibranët? Është e fanatik, na nuk kemi, ta zonë Dibra nuk e ka zhvillimin e Tiranës apo të Italisë. Po mirë, okej, ikun në Ore. Itali, kanë emigruar. Dakord jam. Për këto se unë njeh shumë njerëz atje, se unë punoj me komos atje, me komos mirë skuadrën, nuk më nuk Po. shumë. Atje s'ke s'guxosh të bësh veprime kundra ligjit, Po. se të zëvari kollasin njeri, kurse këto Frekë të heqë për rrugës e kishë, nuk e kishë. Pra që ashtu që ka, Dibra nuk e ka, nuk e ka Dibra. Jo, nuk e ka. Në Tiranë nuk e di, E di Nuk çfarë mund bëri të them. përshtypja? Shkova në Peshkopi Ha? dhe vetëm burra shikoja xhiro. Gra jo. Po gratë kanë punë të shpejt. Dikush punon, dikush. Po tregoj, Më tha me hile, po tregohesh i sinqert. me hile, më tha, Pa ta ja, bëj ja, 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 nga ju kam mësuar ironinë. ja, Kam mësuar, ta, ta. kam mësuar shumë nga ju. Po të kapi dibër o çkaç. E në gjithë që e në të njefta për... Po. E njihni njëri tjetrin. Po ze, Po ti- jo, jo, them e po njihni pa njëri qetë, tjetrin. po si... Po të hysh të pyetësh në dibër, del diku. Do ta bëj edhe një pyetje të drejtë për drejtë. Po, hë, Ha, je shumë fort, po do më përgjigjesh drejt për drejt. fiks fare. Thuaj drejt për drejt. Pse thonë në Dibër? Merë po mos jep. Se ka qenë në... Ata që kanë marrë në Dibër, jenë bë shpi. Se gratë Dibrane jenë nikoqire, jenë punëtore, jenë të zgjuta. Këtë të mirët i kanë. Po pra, prandaj Këtë të marrin. mirët, po e, po, po Se thonë sigur. mos jep. A, të shi, e, e, laf pak më e ka lonë, të mos jep. Kështu thonë më burr. Kur i mirë të këtë laf? U kudo. Nëse mund të këtë thonë Edhe një. ti e di që është kjo gjë, mos më bëj kot më kur e ke dëgjuar. E, ha. Dibra ka qenë në është Dibra e punës. Nuk ka Dibra e kafeve. Dibra e duhanit, e alkoolit, e bjelliqeve. Po, plot i ke lokalet. Po me me moshe retë që kanë ardhur gurbeti, e shkojnë. Jo, jo, e tek shumë vinë. moshë e madhe, kam parë. Po ka me një pensionist. E, po, e, a me di Me se pensionist ka. Unë kam shumë respekt për ju. Kam respekt për këtë vend. Realisht e dua shumë dhe ndaj vi shpesh këtë. Dhe pa, ngacmoj nga një çik. Po me, Nuk flas, tha Lediona tha se nuk di çfarë të flas. Jo, pole, po se po prap tha atë që donte, jo atë që donte. qef me, me Ne gjithë të pafshim. mira ta Prandaj, bëjmë Zotin bara prandaj. me U për vis, pa e anë tjetër, Miru pafshim. Je burr fisnik, a? me qenë këtu, këtu e kene.